Preministri e dirama e mëronës i mbikqyres të mardhenive me NATO nishkreu në shërbimit informativ Bari Shachiri. Shachiri është vjersuar nga ana e partnerëve ndërkomtar për bashkëpunimin me shërbimet homologe në funksion të kooperimit dhe plocimit të dëtyrimeve të Shqipëris si vend alatë në NATO. Në kuadrë të 5 vjetorit të antarësimit të vendit, bashkëpunimi me salatëve është rritur me projekte si trajnimi dhe specializimi i forcave të armatosura në vendet alatë në NATO. Barisha Qiri ka drejtuar shish në 7 vite, nga viti 2005 dheri në gusht të viti 2012. Shaqiri konsiderohet si një person mjafti rezervuar dhe pak i njohur në jetën publike e mediatike. Si ish drejtuar si shërbimit informativ, Shaqiri u shkarkua nga qeveria e Berishës pas në gjarjeve të 21. një anarit, nga ku ministri ata ershëm e akuzoj atë të se nuk ishte raportuar as një loj informacioni. Pas bari Shaqirit, presidenti aktual Bujar Nishani dekretojnë në kryet të shërbimit informativ Visho Ajazi Likën.